Ekonomia e dobët dhe dëshira për të bërë karrierë janë dy nga shkaqet që ndikojnë tek çiftet e reja për të kryer një abort. Kështu shprehet mjekja obstetër ginekologe Albana Gjonaj në Elbasan, e cila evidenton edhe rastet kur femra shkon drejt këtij akti, pasi nuk ka një lidhje të konsoliduar dhe përpasoj është pa mbështetje. Patjetër që ka raste të çifteve që kërkojnë abort apo të grave të pamartuar apo në një marrëdhënie jo të konsoliduar që kërkojnë abort. Dominojnë më tepër çiftet që nuk duan ta zgjerojnë më tepër familjen e tyre. Pra çiftet që kanë dy fëmijë apo më shumë që nuk duan të zgjerojnë më tepër familjen e tyre. Po, janë disi kushtet ekonomike sociale. Po, kushtet ekonomiko-sociale, karriera e prindërve, domethënë që pengojnë. Me shqetësim, mjekja në konsultorin e gruas dhe fëmijës shprehet edhe për përdorimin e pilulave të emergjencës tek vajzat e reja. Më tepër e përdorin moshat e reja, vajzat e reja, pilulën e emergjencës. Megjithatë, ne domethënë kur na vijnë për të konsultuar, u sugjerojnë që të mos e përdorin në mënyrë të shpesh, shumë shpesh këtë pilul, sepse ka dhe ajo efektet e fitansore, por i sugjeroj metodat e tjera të kontracepcione që janë më pak të dëmshme, po themi, në shëndetin e tyre. Por, cilat janë pasojat që shkakton një abort? Psikologja Manolita Ahida pohon se në shumicën e rasteve, femra pëson një ngarkesë psikologjike deri në ankth. Kur dhe rrethi shoqëror nuk është fort mbështetës, është stigmatizues, këto përjetime janë gjithnjë e më intensive. Vjen re problematika të cilat mund të lidhen me aspekte të tilla si kundër është depresioni apo dhe ankthi, dhe nga ana tjetër të gjitha ato femra të cilat pas një aborti kryen lindjen e fëmijës tyre të parë, sërish kërkojnë mbështetje për aspektet të cilat lidhen me pjesën e shëndetit mendor, si rezultat që kjo pjesë e problematikave të cilat lidhen me shëndetin mendor të tyre vjen edhe rënduar për shkak të abortit që ato kanë kryer më herët. Ndërkohë, burime nga Spitali Elbasanit bëjnë të ditur se kryesisht në maternitet kryen abortet spontane, ndërsa ato të qëllimshmet bëhen në klinika private. Kjo pasi çiftet apo gratë shmangin identifikimin e tyre.